Përse prangat çohen peshë dhe përse popujt bluajnë punë të kota? Mbretërit e tokës po ngrihen, princat me përbetim çohen kundër Zotit e Mesisë së tij. Le t'i kuptojnë vargjet e tyre, le ta flakin prej nesh zgjedhjen e tyre. Qeshet ai që selinë e ka në qiell, i larti Zot i përqesh ata. Pastaj u thotë në hidhërimin e vet, me felgrimin e hidhërimit të vet i huton. Unë kam shuguruar mbretin tim mbi Sion, malin tim të shenjtë. Unë do ta shpall vendimin e Zotit, ai më tha, ti je im bir, e unë sot të linda. M'i kërko, e unë për pronë do të t'ia jap popujt nën sundimin tënd gjithçka përfshin toka. Sundo mbi ta me skeptër hekuri dhe do t'i thyesh porsi vegsha verbëtari. E tash pra merrni vesh, o mbretër, mësoni ju që gjykoni dheun, shërbejuni Zotit me frikë të madhe, nënshtrojuni atij me nderim e dridhje, bëni siç kërkon ai që të mos hidhërohet e të sharroni nga ulla, papritmas flakë i ndizet zemërimit, lum zemra e atyre që shpresojnë në ty.